dashur, jemi të takojmë përsëri në puntatën e radhës të një introvert i cili bën shopping. Sot pa diskutim, për lesë është super vatë, është një ditë që ne do të flasim për një produkt, për një pajisje, të cilën unë historikisht e kam mallkuar, nuk e di pse. Do të them, printerat në përgjithësi. Janë disa pajisje që duket sikur kanë nevojë për kanë një shejtan brenda, kanë nevojë për eksorcizëm. Duket sikur kanë një qenie brenda që ju udhëzon të bëjnë çfarë duan ata, pra sipas mënyrës atyre dhe as pak atë që do ti. Domethënë gjithë printerat që un kam patur dikur, qoftë në shtëpi, qoftë në zyrë, ishin që papritur, domethënë mes natës apo në mes të ditës, kur ti nuk e kishe ndesur fare printerin tënd, papritori fillonte të printonte disa dokumente që as nuk kishin lidhje fare, domethënë sa shkresat para 5 viteve, më thet thash, dhe ishte të mëshme. Mua besoj dhe juve ju është dashur që të bëni printime, dokumentesh, të keni fotokopje, dhe gjithmonë është ai sikleti apo botë të shkojë te ky vendi, pritse këtu ka rradh, pritse nuk e gjente kjo lagje. Sot nga portali më i madh i blerëve online, ka ardhur një printer i cili pretendon që të jetë i jashtëzakonshëm dhe të japi fund të gjithë shqetësimeve tuaja për sa i përket botës së letrave. Ky printer i Marcus Brother ka tre opsione të jashtëzakonshme: arrin që të skanoj, arrin që të bëj fotokopje, edhe arrin që të printoj normalisht. Dhe mbi të gjitha është një pajisje e cila lidhet me Wi-Fi dhe ju mund ta komandoni drejt për drejt me një aplikacion fare të thjeshtë që mund ta shkarkoni në Apple Store apo në Play Store dhe mund ta shkarkoni dhe mund të bëni çdo lloj gjëje vetëm nga celulari juaj. Vazhdim të shohim. Voilà! Atëherë miq dashur, ky është printeri i Marcus Brothers, siç e thash edhe më parë. Normalisht është një printer i cili ka disa funksione siç e përmenda edhe më parë, por mbi të gjitha është shumë e rëndësishme që në qoftë se ju doni që të kurseni për sa i përket blerjes së një printeri, absolutisht kjo është zgjedhja e duhur. Gjëja më problematike tek printerat është boja, sepse boja, sipas shumë review-ve që un kam parë lart e poshtë, thonë që është overrated apo overpriced, sepse është jashtëzakonisht shumë e shtrenjtë. Ky printer ka 4 bojra të ndryshme, të cilat bëjnë, po themi, duke u përzier njëra me tjetrën, bëjnë asemblimin edhe arrin që të nxjerrin gjitha ngjyrat e fotografive, e fotove, e printimeve, e temave, diplomave, çfarë të doni ju. Dhe janë vetëm 4 bojra të ndryshme, të cilat bashkohen që kushtojnë nga 17.000 lekë secila. Ky është vendi ku ndodhen bojra të ndryshme, hapet tapa përkatëse. Tu keni për shembull bojën e kuqe, un sapo u gjakosa me bojën e kuqe. Vendoset shishja këtu, përkatësisht bëhet e njëjta procedurë tek të gjitha ngjyrat, edhe kaq. Ky është e vetmja gjë që duhet bëni dhe mund të printoni 15.000 faqe të ndryshme, 15.000 me ngjyra ose thjesht bardhëzi, pra si të doni ju. 15.000, mbajeni më. Këtu poshtë ndodhet edhe si thuash sirtari i letrave. Gjëja e rëndësishme që duhet dini pa diskutim lidhje me këtë printer është fakti që është i aftë, jo vetëm që të printoj me A4 të thjeshta, pra me letër të thjesht, por është e aftë që të printoj dhe me letra të tilla, siç janë këto. Ndoshta nuk dallohet saktësisht, por janë letra si me shkëlqim. Ja, tani besoj që dallohet. Janë letra si me shkëlqim, të cilat mund të bëjnë të mundur që ju të printoni drejt për drejt nga ky printer, të printoni fotografi të familjes tuaj. Dhe jam i ngazëlluar se çfarë performancë të jashtëzakonshme ka ky printer për sa i përket fotove bardhëzi. Për sa i përket fotove të cilat janë me ngjyra, absolutisht që ka shumë të bukura, por gjithsesi unë do të zgjidhja një studio të vërtet, pra për të printuar, po themi, foto të kësaj natyre. Printeri ka një display i cili ndodhet këtu, dhe display arrin që të të lajmëroj për çdo lloj gjëje të mundshme. Mund të rregullosh rezolucionin, ke disa cilësi të ndryshme që mund të printosh, nëse nuk do që printimi jot të zë të gjitha katrin, mund të zë vetëm një pjesë. Absolutisht që mund ta bësh. Ky printer mund të funksionojë me laptop, sepse me laptop mund të funksionojnë të gjithë printerat apo me kompjuter, me PC, çfarë doni juve. E rëndësishme është se çfarë mrekullirash bën kjo pajisje duke përdorur celularin tuaj. Printeri është 3-në-1 dhe pa diskutim që ka funksione të jashtëzakonshme. Ka pjesën e sipërme, e cila do të shërbejë për fotokopjet tuaja. Pra siç keni parë vetëm për këto kancelaritë ndryshme, nëse ju keni, po themi, një shkresë apo një letër të cilën doni që ta fotokopjoni, pra ta multiplikoni, më thonë që ta vendosni në pozicionin e posaçëm, pra mbyllet, shtypet opsionin sepse këtu përpara keni menun, pra i keni të ndryshme, të ndara gjitha gjërat, nëse doni të bëni skanim, nëse doni të bëni kopje, nëse doni që ta lidhni me Wi-Fi. Ajo që duhet të bëni, momentin që ju merrni printerin e ndizni, pra nuk ka nevojë, në mua në fakt sapo e vendosa në prizë, menjëherë printeri u ndez, filloi menuja që të pulsonte. Ndërkohë, ka nevojë pra që të bëni lidhje me celularin tuaj. Është shumë e rëndësishme që me të njëjtin Wi-Fi, pra me Wi-Fi në shtëpi ose nëse ja keni vjetër, komshiu, të lidhni, pra të fusni kodin. Unë e pata pak të vështirë në fillim për ta lidhur në fakt, edhe bëra një lloj lidhje automatike nëpërmjet IP-s,
besoj ju do jeni më me fatë se unë në këtë pikë, por gjithsesi ka një menu jashtëzakonisht shumë të qartë, sepse për çdo lloj problemi printeri ose në displayin e tij ose në celular, pra nëpërmjet aplikacionit arrin që ty lajmëroj. Aplikacioni iPrint and Scan apo iPrint and Scan, aplikacioni menjëherë nxjerr pra logon Brother, që është logo e printerit. Ka sipër një logo që thot print edhe një logo tjetër që thot scan. Më poshtë keni copy preview, fax, machine settings. Përpara se ju të shtytni çdo lloj butoni të mundshëm në makineri, ai ju pyet një herë se çfarë doni të bëni, çfarë nuk doni të bëni me këtë pajisje. Para se të bëhet gjithçka, bëhet lidhja dhe ju e keni në majtë të gishtave çdo lloj gjëje. Fotot mund t'i modifikoni që të gjitha përpara se t'i printoni, t'i skanoni, e më thet tash, mund t'i shikoni të gjitha pranë celularin tuaj. Dhe mbi të gjitha mund të keni një cilësi të jashtëzakonshme. Pajisja ka një cilësi të jashtëzakonshme. Unë për po themi për Monster doja t'ju tregoja një foto këtu kam printuar një foto të vajzës time, e cila siç ju thash pra më parë është bardhëzi dhe cilësia bardhëzi është e jashtëzakonshme, e pakonkurueshme domethënë. Ndërkohë bëra një foto tjetër, pa diskutim foto e parë është e shkrepur me një aparat profesional, ndërkohë që foto e dytë është shkrepur me celular, pa diskutim edhe kjo ka atë pjesën e vet, pra normalisht mund ta ketë cilësinë më të ulët se sa foto e shkrepur me një aparat profesional. Kjo është foto, pra është vajza ime me dy prindrit që ka dalë në një fushë, në një lëndi, nuk e di. Gjithsesi, po ta shikosh nga afër fare, duket që ka disa probleme të vogla, ka disa është pak e zbardhur, ka disa gjëra të vogla. Ndërkohë, për sa i përket fotokopjeve, pra siç e thash, mund ta bëni jashtëzakonisht lehtësisht, thjesht hapni pjesën sipër, vendosni tekstin apo shkresën që doni të fotokopjoni, e vendosni dhe skanohet edhe printohet me një herë. Ndërkohë, përse e përket skanimit, është absolutisht e jashtëzakonshme sepse mund ta bëni direkt nga celulari juaj. Nuk ka nevojë fare, domethënë që të ndërhyni tek menuja e printerit, e cila për hir të vërtetës mund të jetë edhe pak retro, mund të jetë pak e kaluar kohës sepse kanë disa butona për faksin, nuk besoj që ka njerëz që përdorin më faksin sot në botën super teknologjike. Por gjithsesi, gjëja e mirë që ka është që ka numra, pra, duke qenë se i kam pas përdorur dikur apo printeri është i aftë që edhe të lidhet me faks, ka një menu me numra. Gjë që për shumë ta lehtëson për të futur kodin tënd të Wi-Fi-t, atëherë do të demonstrojmë shpejt fare se si printeri mund të printojë dhe sa shpejt mund të printojë mbi gjitha. Marrim një foto, zgjidhim një foto çfarëdo lloj qoftë foto nga celulari juaj, i japim done, ndërkohë japim print. Pajisja bën një lloj pulsimi, do të jepni një lloj butoni OK, pra ta tregon vetë çdo lloj gjëje sepse displayi ka jashtëzakonisht shumë të thjeshtë. Ti shtyp këtë buton edhe presim që magjia të ndodhi. Pra si që thash, mund të printoni me anë të këtij printeri absolutisht fotografi shumë cilësore, jashtëzakonisht shumë cilësore, pa diskutim me një rezolucion shumë të lartë. Ndërkohë gjëja që është shumë e rëndësishme për të ditur në lidhje me këtë printer absolutisht është fakti që ky printer ka 3 vite garanci, këtu kemi dhe markën Brother, pra këtu është displayi siç u tregova pak më parë. Dhe këtu keni opsione të ndryshme të cilat do të tregojnë se çfarë të bëni, pra nëse doni të skanoni, nëse doni të kopjoni, ni pra dhe menun e cila e keni si më thon peshqesh nga faksi, sepse janë numrat cilët do t'ju kryejnë jashtëzakonisht shumë punë. E keni stop nëse printimi juaj shkon keq, apo pra nëse doni ta bëni me ngjyra printimin, nëse doni ta bëni pa ngjyra, keni dhe butonin e ndezjes edhe fikjes. Ku është pjesa e cila do të përdoret për skanim? Unë mund të skanoja edhe dorën time. Pra arrita që të skanoj edhe dorën time, thjesht e vendosa në panel dhe skanova, si në për këto filmat. Tu keni një shigjet, pra që tregon pozicionin se ku duhet vendosur fotografia juaj, pra ku duhet filloj. Nëpërmjet pamjes, printeri është vërtet shumë i këndshëm. Këtu ka fishën e cila do të lidhet me elektricitetin dhe ndërkohë këtu keni edhe një fishë tjetër, e cila do të shërbej për ta lidhur me laptopin apo me kompjuterin për të bërë pra printimet standarde. Miqdashur, kaq kishim dhe për ditën e sotme, uroj shumë që kjo pajisje të ketë pëlqyer, pa diskutim që mund ta gjeni fare lehtësisht në portalin më të madh të blerjeve online tek aradini.al, nëse nuk ju pëlqen mund ta riktheni brenda 2 javësh. Dhe e rëndësishme fare është që ju, nëse do të përdorni kodin tim, pra Genti88, për gjithë kategorinë e printerave do të keni ulje të jashtëzakonshme përveç uljeve të Aladinit. Pra nëse ju bëni scrolling në portalin e Aladini.al dhe shikoni që ka zbritje, nuk do të thotë që janë zbritjet e mia, me Genti88 do të keni zbritje të tjera. Mos harroni që të bëni subscribe kanalin tonë, mos harroni që të na ndiqni, mos harroni që të shkruani komente poshtë çfarë keni patur ju eksperjenca me printerat kësaj natyre. Mos harroni që herët e kaluara kemi patur një printer të vogël i cili ishte i markës Fujifilm, po i kësaj natyre, pra që mund bënte foto të vogla, cilin pa diskutim mund ta gjeni edhe atë lloj printeri tek aradini.al. Nga Ungenti, mirupafshim edhe rishihemi herën tjetër.